Nuk mund të ndërtohet një rrugë pa bërë më parë projektin e zhvendosjes së shtyllave të energjisë elektrike, kështu shprehet drejtori rajonal i operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike Arman Zhuka në lidhje me problematikën në zonën e lalmit të ri në Lezh, në të cilën është bërë rikualifikimi urban pa zhvendosur shtyllat e energjisë nga rruga. Zhuka thotë se është detyrë hartuesve të këtij projekti për të dhënë zgjidhje këtij problemi. Jam dieni prej 2-3 muajsh që kam ndjekur rastin. Dhe ju sugjeroj që të bëni intervistë në radhës me punonjësit që ju kanë thënë të kësaj firme këtë gjë dhe të kërkoni një detaj shumë të thjeshtë që nuk ndërtohet rruga pa bërë projektin e zhvendosjes shtyllave. Pra e rruga që pa projekt për energjinë elektrike dhe për këtë nuk është fajtor OSHE, po janë fajtor ata që kanë bërë projektin dhe ata duhet të japin një zgjidhje. Këtë bënë një kërkesë? Ata kanë bërë kërkesën e mi përgjigjur në bazë ligjit. Projekti i rikualifikimit urban në zonën e lalmit të ri është drejt fundit, por ende nuk është gjetur zgjidhje për shtyllat elektrike që ndodhen në mes të rrugëve në këtë zonë. Krahaspamjes së shëmtuar, ata janë dhe burim aksidentesh, ndërsa deri më tani askush nuk e ka marrë përsipër zgjidhjen e këtij problemi.